Unë Sara në dasmë, plasheri me Bardhin. Mbrëmjen e sotme, Mirtoni dhe Ilnisa do të mbartohen brenda shtëpisë Big Brother VIP. Fillimisht Sara është mërzitur pasi Bardhi ka dashur që të martohet Mirtoni dhe jo ata, por Sheri ka vazhduar pasi Mirtoni nuk ka ftuar Sarën dhe Vesën në dasmë, gjë e cila ka bërë që Sara të shpërthejë në tëqare dhe zihet me Bardhin. Në anën tjetër Bardhi është mes shokut dhe të dashurët, dhe pse i ka shprehur Mirtonit ofendim për faktin që nuk e ftoi të dashurën e tij në dasmë.